mos të arroni të në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Ndoron jetë i mami një u shqiptarë, preki në zemër shqiptarët me fjallët për të, njëri i madhë do të mungoj shumë. Ditën e sotme është ndar nga jeta në moshën 76 vjeqare, Haji Fejzi Zagonjari, prej vite shë shërbeu si imam në gjamin e lajgjës rusë. Lajmin e kanë bërë të ditur miq dhe të njohur të tyre përmes postimeve në rrjetet sociale. Mes tyre ka shpërru në ngushëllimet edhe kuretarja bashkisë të shkodrës, Voltana Ademi, shkodra humbisot një vlerë të qytetit, Haji Fejzi Zagonjori, ndëro jetë duke lënë dhimbje pikëllim të këfamilja, të afërmit miqë të shokët, që e njohë nga afër dhe e prik largu, një zotni shkodre, një klerik që rezaton të pajqe, mirësi dhe këshilat të vlefshme, nga sot do na të në mëngoj të gjithëve. Unë dua të kujtoj gjithmon me një këshilë që ma përsërisë e shpesh. I madhi zotë të ndimoftë, mos të lenderë pa kërësit për të drejten. Shkruan Voltana Ademi. Mos të aroni të në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.